Pas 14 vitesh, endje në gjykata sot është mbajtur seansa e fundit për dy nga të akuzuarit për aksionin policor Syri i Gjarprit. Avokati Qenan Ramani, që përfaqëson njërin prej të akuzuarve, pret që gjykata të vendos në favor të akuzuarve pasi që për këtë lënd nuk ka asnjë dëshmi. Pas 14 vite u përfundua lënda penale e njërë si Zmisko Oko, apo Syri i Gjarprit. Për çfarë akuzohen? Kjo lëndë, procesimi i kësaj lëndë ka nisur qysh në vitin 2007 e deri sot kanë qenë të akuzuarit e fundit që isha une një ndër avokatët mbrojtës të njërit klient dhe kolegu im tjetër ishte për një të akuzuar tjetër, avokati Toni Atanasovski dhe ne sot mbajtëm seancën e fundit ku prokuroria qëndronte mbi akuzën të cilën i rëndon këto për vepër penale, keq përdorim i detyrës zyrtare dhe pozitës. Syri i Gjarprit është proces gjyqësor ku akuzohen 71 persona për keq përdorim të detyrës zyrtare. Nga ajo kohe deri më tani 3 nga të akuzuarit dhe 2 avokat tashmë kanë vdekur. Pas informacioneve të mia kemi kandruar jetë di koleg avokat dhe 3 të akuzuar. Kemi një vendim gjyqësor të datës 26/2021, ku gjykata themelore penale në Shkup ka dhënë aktgjykim, ku 20 akuzuar ka liruar nga akuza për të cilën ato akuzohen dhe ka refuzuar akuzën nga prokuroria. Si pas avokatit Rahmani, proceset e stërgjatura gjyqësore në Maqedoni për post që janë të lodhshme për vetë të akuzuarit, ky proces gjyqësor shtetit i ka kushtuar mbi 600.000 euro për shpenzimet e avokatëve. Është shumë e vështirë, është shumë e vështirë edhe për të akuzuarit, të cilët kanë ardhur në gjykat, kanë pas argjime, po kjo e ka pas edhe kosto shumë të madhe edhe shtetit. Parashifet një shumë deri në harxhimet që duhet të t'i paguhen avokatëve të cilët kanë mbrojt të akuzorit deri në 600.000 euro. Syri i Gjarprit ishte aksioni policor ku akuzuan 71 persona për keqpërdorim të detyrës zyrtare në pikat pagesore rrugore, ndërsa deri më sot janë zhvilluar mbi 160 seanca gjyqësore.